shkruan Emina Zemi. Sot në mëngjes, qeveria e Kosovës filloi të zbatoj një marrëveshje të firmosur në Bruxelles në vidin 2016, atëherë kur Kurti ende nuk ishte ardhur në pushtet. Sipas kësaj marrëveshje, e cila ndodhet edhe në webfaqet e qeverisë së Serbisë, Kosova nuk do të kërkojë për 5 vjet që të ndryshojë targat serbe. Marrëveshja e cila edhe ashtu ka qenë e padrejtë për Kosovën, s'ka don tani. Pse Beogradi shtiret sikur është i tronditur nga ky vendim i qeverisë së Kosovës? Ndërkohë që ka mundur t'i përgatisë qytetarët serb se çka i pret në kufit e Kosovës pas 27 shtatorit 2021. Këta serbët lokal të Kosovës që kanë bllokuar rrugët në veri, që shpinë në pikat kufitare Jarinj dhe Brnjak, sërish po luajnë në teatrin absurd të Vučićit. Ata sërish interesat e tyre po i kontrabandojnë për qëllimet manipulative të Vučićit. Ky i fundit i njohur me metodat e njohura të skenimit të ngjarjeve dramatike, po mundohet ta paraqesë situatën si konflikt në mes të popullatës civile dhe forcave të sigurisë së Kosovës. Ky skenar i Vučićit s'ka lidhje me realitetin, të cilin ai me kokëforci po e injoron. Vučić po e injoron realitetin që thotë se Republika e Kosovës është shtet i pavarur dhe ky shtet ka nënshkruar disa marrëveshje me Serbinë, në mesin e të cilave edhe marrëveshjen lidhur me targat e automjeteve që ka vlejtur deri më 15 shtator. Serbia e ka ditur se pas 15 shtatorit s'ka dona fati i kësaj marrëveshje dhe duhesh të jesh tepër naiv të mos besosh që Republika e Kosovës nuk do të vendos reciprocitet në këtë fushë. Në Prishtinë ka lloj-lloj komentesh lidhur me këtë temë, por më të çuditshmet dhe më morbidet janë ato që edhe në një situatë të tillë gjejnë hapësirë për ta sulmuar Kurtin. Ka disa që interpretojnë si fushat para zgjedhore të Kurtit, ka edhe të tjerë që pretendojnë se Kurti qëllimisht dëshiron ta tensionojë situatën për t'ju ikur gjoja përgjegjësive që kanë të bëjnë me qeverisjen e tij. Nuk e pas kemi ditur se Serbia edhe Papages mund të ketë avokat të saj në Prishtinë, të cilët me diskursin anti-Kurti vazhdojnë të ndihmojnë ofensivën serbe kundër Kosovës. Pronarët e portaleve dhe të ashtu quajturave media të pavarura është mirë të heshtin kur nuk duan të artikulojnë ndonjë qëndrim kundër Vučićit, sepse ti më shosh vetëm Kurtit, i bie që kolaboracionizmi brin aska. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.